Albana, pse jo? Po, qyre, burrat gjithmonë pe kthejnë në aspektin sentimental. Burrat këtu, unë mendoj që kur tradhton gruja, unë nuk di edhe pse qaja gru kthehet te qaj burr. Po e flas shumë sinqerisht. Unë nuk di që shka ftyrë me këshyrë qatë burr kur del me një tjetër. Gjithashtu edhe burri që ashtu. Ama gratë falin në krejt botën, falin ma shumë. Falin, janë qenje ma të buta. Janë qenje që e mendojnë, hajt mos po bohet pak ma mirë. Mirë po, kur bohet hera dytë, edhe ti e fal, hajt se mos po bohet ma mirë, kjo bohet rrugë. Qka i bjen që të një mua është ajo punë që sa herë të ka qef. Edhe gjithashtu edhe në shoqëri, kur ti e fal, për shembull, një herë, dy herë, tri herë, ai fillon edhe ose ajo fillon edhe i bëhet rrugë edhe asaj edhe atij edhe secilit. Edhe sidomos në pjesën e shoqërisë, punës, kur është diçka shumë ofenduese, fyse edhe në familje, dhe më thonë, okej, m'ja dhonë një rast dytë, por me qeni vetëdijshëm qaj që ta ka dhonë rastin e dytë, po t'jetë hera e fundit. Unë jam tip që po ja jepi rastin e dytë, kolegëve, punëve, amo dhe i tregoj paraprakisht. Por pastaj nuk është e njëjtë dhe. Jo, jo, se ke pa gota kur thehet? Po. Ajo mo kur të kapet mo i ka ato Nuk vijat. është e njëjtë. Ajo mo nuk është e njëjtë. Patjetër. Dafina? Po, Burra.